bashkëdhëtarin ndihmon 31 familje skamnore. Familia Batiri përmes kompanisë së tyre Mitrofresh në Holand në qytetin e Hagës ka ndihmuar 31 familje skamnore vushtriase me nga një pako ushqimore. Ai këtë donacion humanitar i cili nuk është i pari e realizoi në bashkëpunim me komunën e Vushtrisë, përkatësisht drejtorinë komunale të shëndetësisë dhe mirëqenies sociale. Në realizimin e këtij aktiviteti humanitar nga kjo familje bujare ka kontribuar deputetja kuvendit të Republikës së Kosovës Gjevahire Izmaku. Kostoja financiare këtij kontributi humanitar kap shifrën e afro 2000 eurove. Për çdo vit unë me familjen dhe kompaninë nëpër komunat e Kosovës realizoj aktivitete të tilla humanitare dhe në këtë vit pas bisedës me deputeten Izmaku vendosa të përzgjedh vushtrinë, thot pronari kësaj kompanie Agim Bahtiri. Sa i radhe e kum zgjedh komunën e Vushtrisë, i ndihmoj me 30 familje me disa paketet që dhe e këna bua pa listën kë, shto që me ndoj që në talë me të ndimoj gjdo që komune, vjetë këmë ndimua në gjallat familjeve komunës Mitrovicës, si vjetë komunës Vushtris, kom e o disa tjera, gjësej do tjenë 7 familje që do të ndimoj si vjetë. A shprehu kënaqësim për listën e familjeve të përzgjedhura për t'i ndihmuar, duke shtuar se do të vazhdoj të kontriboj sa i përket aspektit social në këtë komunë. Po e shoh që nevoja është e madhe për një numër të familjeve për të ndihmuar dhe ne si familje, por edhe si grupe të biznesit në Holand, do të jem me pranë tyre me ndihma u shpreh Bahtiri. A gjithashtu ka apeluar tek biznesmenë të tjerë anë këndë Evropës e që janë bashkëadhëtar ton. Kesh apelu të gjithë mergimtarët që janë jashtë të zgjatën dorën e humanitetit për arsye se ka nevojë Kosova, ka nevojë, mu kërkesa mu ka bu ma shumë ti. Ato gjërat elementare, cila është paspori milli dhe më ka prek shumë. Në pakut të cilat familjet skamnore kanë marrë nga ky humanitar, janë të përfshirë artikujt elementar të domosdoshëm për jetë. Vlera një pakoje ka qenë 62 euro. Për kontributin humanitar të familjes Bahtiri dhe në qytetarëve të komunës së Vushtrisë, e ka falendëruar edhe i pari komunës Bajram Ulaku. Në emër të komunës së Vushtrisë, qytetarëve të saj, përshëndes aktin e tillë human të këtij bashkëdhëtari, si dhe gatishmërinë e shprehur të tyre për të vazhduar aktivitetet e tilla, u shpreh Ulaku.